srdot në mëngjesin tribun. Përshëndetje, jeni me mëngjesin në tribun, në një tjetër të shtunë, një tjetër ambient, një tjetër mesafir. Unë kam kënaqësinë të prezantoj këtu para jush, ndarje më njohur të Uta Kurti. Të Uta, mëngjesi. Mëngjesi. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Është kënaqësi që të kam në një ambient tjetër, ndryshe si zakonisht që i sjellim intervistat të shtunës. Faleminderit shumë për ftesën, në vendin tina shumë mirë. Të Uta, ideja e intervistës emisioneve të shtunës në përgjithësi, ne kemi një lloj biografie thonashtu të personazheve që kemi që zgjedhim për këtë emision. Kështu do fillojmë edhe me ty, të Uta Kurti, këngëtare, shumë e njohur, tashmë është bërë nami. Mirë po, se si filloi i gjithë ky pasion për muzikën, se si filloi e gjithë kjo rrugë goxha e gjatë për të afirmuar që tepër muzika në fillë të shqipe, do të më tregoni ju. Sigurisht që çdo profesion e kohat do të nismën e vetë, disa me imponime, disa pa imponime, disa me talente, pesa në ditësotit dhe pa talente, se pedim si po funksionon muzika në ditësotit. Si të qoftë, fatë mirë se shkon pas fatë me urit me një familje ku muzika ka qenë gjithmonë prezente, dojen violinist, mirë po, jo krejt profesion me pas muzikën, mi afton që e kanë dit një instrument dhe e kanë di mu shumë. Lopë, në qështë e kanë qenë në këtar, gjalli dojes, gitarist, vajza tezës për ndryshe Lirije Halili Koshi, ka qenë drejtoreshe shkollës muzikës Mitrovic, njëkosisht mësuse pianos, edhe unë fakt asë njerë nuk kom pas predispozita më bu këngëtore ose me pas ato qysh si fmi kom këndu shumë, këngë Mariah Carey, Whitney Houston, Milli Vanilli, edhe gjitha anglisht, edhe diri sa e të kua për me uregjistru në shkollë muzikës, vendosa me uregjistru, mirë po unë nuk kom dasht instrument, thjesht kom dasht me këndu, gjithë mu ka qenë cili im këndimi, edhe... Për dëllim dështë nga të afrëmit e familjes? Po sigurisht që po, edhe mosht jo që është imponu mirë, po në shkollë të muzikës sigurisht pa tjetër nuk ka në njerë së le këndim, është thjesht instrumenti, edhe pas ta je pjesë e korit nëse veç ki vokal të mirë. Unë asë njerë në fakt nuk kom pas guxim me dalë vetë me këndu. Jo guxim, thjesht asë njerë nuk kom shprej dëshirë, gjithmonë kom qenë pjesë e korit, fatë mirësish kom pas gjithmonë amplitus të vokalit shumë të mirë që kom mujtë me këndu alt, për ndryshe është zare ulti pëmërës, edhe sopran. Mirë po në atë ku, kur jenë kërë të fëmive, nuk ka, do të dalim, ende nuk po taj dalimi shumë i veç mas i zërit, tjeshtë është, do të zëri parë dhe zëri dytë. Edhe gjithmonë kom herën parën, herën dytën, tjeshtë kom qenë gjithmonë si rezervë, që kjo është shumë mirë, sepse ki aftësi mi përmbush dy venet punës, po thëmë tash kushtimisht. Pas të shkollës filore të muzikës, të e marë parasysh që në atë ku isha në Mitrovic, në shkollën filore Tefta Tashko. Pas taj u afrukua për më regjistru në shkollë të mesme, edhe sigurisht që me njëherë vendosa për muzikë. Ende familja ime nuk e ka ditë saksisht që shkëna june, sepse nuk kom kënu për atyune. Gjithmonë kom qenë tip ma imbëllt, si natyrë, kom qenë shumë e gjallë, po saj përket mi shprej aftësit e tuja të këndimit ose të talentit, jo, kom valzu shumë, kom bo, po jo me këndu, dhe të bashkëpunën që e kom bo, ndështë ta mas mirë të nuk e kom tregu për atyune. U regjistruan në shkollën e mesme të muzikës Frenk Jakova në Prishtinë, afro 2 vite kom u këtu, edhe isha në vitin e dytë në shkollën e mesme, ku që atër kanë qenë shumë hip jetët e së kremtës. Edhe për mu, të isha kur gjo njetë nuk isha dorë shumë shumë. Po, ishe jetët e para. Talentit e reja, zbuloshim
në këtë format. Po, bashka qenë emisioni parë që ka marrë hof të thëtë për risjeljen e talenteve të reja dhe ka qenë bashkë diçka shumë e drejtë, mendoj që me u po talentat e vërtet, jo në këtë rast vetëm unë, shumë talentat tjerë që kanë dalë, ka qenë një përgjithësi shumë e madhe, edhe ty i përcjell çdo të premte regullisht, kom qenë shëquse, regullë, edhe i kom thonë mami, do, mami, veç një herë kësha dasht me ditë, qëfar mendimi kanë këta për vokalin të mami, të ke ku kanë me ditë këta kur unë mas parë nuk e ditë ti që shkënën. Dësha, ajtë se vinë ku a ki me ditë, unë e ndërko kur ata ende nuk kanë ditë që unë e thjesht dhe mu marë shumë seriosisht në këtë profesion, thjesht muzikë si muzikë, instrument, qash. Edhe, po vitin a shumë, dhe të isha në fillim të vitit tretë shkollës mesme, mura lojmi që po vinë Prishtinë, edhe mami thash, po atë tjetër, unë isha ende në provizin apo jeto isha. Thash, mami, du me shku po atë tjetër, edhe të vendosin një kongë, edhe erdhlo pjovati, për ndryshe, që është marë në gjithë jetën në muzikë, për ndryshe ai edhe ende tekstet e muzikës. Një pjesë tyret mirë t'i ka shku. Vazhdojnë me qenë bashkëpunëtorë shumë i afërt imi. Ta mirë ta të uta tha, po pa tjetër ta unë t'y ndumë duna, me të ndëgju motra e me një kongë, t'y e këmu diqka, edhe pat mirësish me trovis në atë ku, unë bëhesh në disa mbrami jam session, jam session për ndryshe për gjitha ta që nuk din, një mbrami muzikore që marim pjesë muzikanta profesionist edhe jo profesionist, që bashkohen edhe bojnë muzikë të mirë bashkë. Thjesht ndihmojnë një tjetërin, edhe kjo është në botën, e për shembull në për Evropa, në Amerikë është shumë aktive si aktivitet që bëhet. Edhe vendosa një ditë hajt më shku me këndu. Edhe ishte një këngë që përzgjodha, kënga e parë ka qenë Alicia Keys Fallin. Edhe dola me këndu, edhe ka qenë edhe hit muzika po. Në atë kohë shumë ka qenë prezente ajo këngë në për gjitha radiot në për edhe mu ishte imponu, jo, su në probleme kom shumë lidu ma ti për këmëtarët ma është kësë femra. Shumë a shumë më pëlqenj, nuk e di pse, kom shumë pesim të kata në këndimin e këtyre edhe njëse kalujme edhe në këtimin. Edhe sigurisht që vendosa me kënduat kong, aty ishte këtë komplet familja ime, vlau ime, dhe të isha 16 djeqe, halo pa i mbush plota 17. Kur kom du, kur njësa me këndu, besom e di që Djali Dajes, Leonardi, për ndryshet San Hasi, gitaristi, ka qenë aty prezent, a i kishtë organizatori Jam Session, edhe vlau, motra, kur kom njësë me këndu, ata ka me të shkongë. Ta është pëtën që unë kom këndu shumë mirë, mjaftën që ata ka pa që unë po di me kënu. Ajo, ka qenë edhe, ta vlau, ta qyshuna, ta unë e ta të njetën, ty mësë me di që atë din ti me kënu, që është din ti me kënu, nëjse u kryu dhe kjo mua betë, kryesore ata u bendën që unë një avjen e shku për me kënku. Problemi ishte kur erdhën ata umbajke në palatin e kongreseve, në palatin e rinis në palni në salën e kuqe, edhe sigurisht që pasi shkuva unë për Mitrovice, si isha vetë me mamin, më nqes herët, ishte një gush, një haos i vërtet nalt, edhe kështë isha zdia kom e mujt me him randa, edhe i këshim bo sigurisht në qytetet që ishin më larg kishin përparësi sepse kishin u tu për të kthyer pra edhe kishin përparësi qytetet që ishin më të larta ndoshta Prishtina ndoshta ishte e fundit. Punë po ata si po ata fatmirësisht kam një nun po foli shumë gjendshme. Edhe se qysh e boni punën mua afru shumë afër, edhe hina dikon e dytë e që po thëmë e treta ose katërta me radhë aty. Nuk e në gjisha kërkon heq, shtot bashkë bukvalisht sepse isha e qytetin Mitrovicës, aty është normal për me hi paran, si në këtë botën gjithmonë dush me gjithë dikon në gjokshëm, po që vërtet në këtë rast du nga dorën një asgjohat mamit, jo për to për shumë sende, vërtet edhe i në mranda, para se me hipja vaj mamit ashtë probleme që unë s'po di që ako me kënu më rëmëmi, a bëden, që shumë ta s'po din, ta s'po di a me kënu të Whitney Houston, I Will Always Love You, a me kënu Fallin. Mami tha, qka të qodë, veç kënë diqka dhe veç ki besim të vetja. Unë e hina me këndu ishte treta, u prezentova, kanë qenë të dhe të komplet kjo juria, si që ka qenë gjithë, dhe njësa me këndu, kur veç e di që i kom bëllë sytë, e kom bajt ritmin me kom, kom bëllu kom këndu edhe nuk o shku, hala strofën e parë nuk e kom kry mirë, veç e di që e kom dëgju një zë ka qenë Shpëtim Saraj që i ka thonë, mjafton, fiton, shemi në Tiranë. Edhe une qaq, unë u mërzita vetë me veti, kështu.
Thasha, po ata nuk më thanë mu kur gjo, unë desha me ditë një mendim të në mamë, të gjemëra nuk mi afton kjo që ty ata ata nësë nuk e diskutu. Ka dhamë vizën për tira. Edhe nise, kështu të ishte rruga, edhe më përgjësi këtë puna e me, do të tjëmë tip, ndështa për nga, adin që tojnë nuk bën me gjykun për i pamjes njerin, unë ndështa në fëtyr do këna shumë jëmë ma e vrasht, ma e egrë, po më rrani jam tip për tip i butë, shumë jëmë ndishme, edhe jam tip që du të pa tjetër më mbosh ty tje dikush, për me arrit diri dikush. Shqipa s'ke pas nëjë për te. Po fat mirësisht, fat mirësisht. Po foli kështu t'jom shumë e gjinshme për mi kry punët e mija, për mi regullu po. Po kur jem puna që shtojmë na për me lut dikon, ose mi kërku dikujt na i shërbim, unë jem shumë e ndishme në këtë aspekt. Edhe gjithmonë për qëtëm besë mropa që ndikë sotit është shumë ketë, sepse që kjo po dhëtë me qenë sani primar për me pasti, për me mujt me mbjetu, si shpredim në qëfar rejti fatkecisht të keqë jemi ty e tu për momentin. Edhe e njëjti rast më ka ndodhur edhe në shkollë të mesme. Para ETV-s do të ishte një shoqe ime që do kemi shkuar regjistru se lekënde. Edhe po ma bën ta po vjen ta, kujt na mor ta po shkojmë ta më së mbledh vetë shkoj të regjistrohen as lekënde në Pumrë, tash vit po shoqni. Edhe po shkojmë ishte profesoresha Alipe Podvorica që ende është një profesore shumë e mirë dhe ishte zyshe e parë ime që kam pasë së lekëndimit. Edhe po thotë ta, okay, Hina Adelina ishte ftoft dinde. Po i Nadelina Mrana, kur po mshaj profesoresha po më thot, e ti? Ta është që unë një marrë në shua që më po pres jashtë, da e ti i Mrana, ta më sprit jashtë se ftoft. Edhe unë e po i Mrana, okej, okay, e testoj shua që në teme, ta mirë, mundesh me vazhdu me së lekënde, da e ti, ta është une, da e ti, da ti me kënu, ta është po të është po, përde, da e ti njës janë njerë, po ta ti ko ke për së lekënde, ta pëse, po ta është unë një shumë e urtë, pat mirësisht, kështu ishte rruga ime, dhe të të start, start i, i esa, po thamë, karierës. Esaj, Efe kështë një tjetër kolon të e shuaja, esaj diri, e kështë diri të finalja? Po, ka qenë rrugë e gjatë, rrugë shumë e mundimshme. Në që një aftë të tëra, ushtrime? Po, kanë qenë plët tre mujtët, dhe të të gjithë të pramë të kemi qenë live me përgjithësi drejt për drejt në përgjitha televizionet, ka qenë shikushmëria top, tepër, përgjithësi shumë e madhe. Ka qenë djenja ma e mirë njëtë, ndështa përjetimi ma e mirë njëtë që kom siel knatësi tek publiku, kam pritë shumë mirë. Kom qenë shumë re, kom qenë veç do të 16-17 vjeqë, 17 vjeqë. Ende ka bërë 17 vjeqë. Ka qenë hera parë kur unë jëmë ljargu prej familje, sepse na familjare shemi shumë të lidhe me një tjetërin. Edhe nuk ka qenë e vjetë për unë për më shkëput. Prind kanë arë së do vikend, pa e nuk kam një aftu, sepse unë po thëmë jëmë sumi pas këshilat edhe ndoshta ma te për kritikat të tyre më mungojshin shumë. Nuk mi aftoj ke telefoni. Vishen, fatë mirësisht kemi pas shumë miqasi, jarani, familiarizëm me vetë jurin, sepse kemi qenë tri dhe ata na kanë afru shumë nga të vetit, po që aje nuk mi aftonë, sepse si fëmi të lupë familjen me pas. Njështë që drejtash kanë qenë gjëtë që të posë. Po që ato kemi mujtë me përbalu mirë, me ndoj që e kom përbalu mirë, kom punu shumë nga drejtim, edhe fatë mirësisht me ndoj që ajo ka qenë, jo veç për mu, mendoj për krejt ata që kanë kalu këtë rrugën të, ajo është e vetë një rrugë drejt për marë drejt suksesit të pastër, po flasë, me pa njerë se soja blinë ti me këndu edhe me dojlë para publikut që ka qenë atë ku në teatrën o prës dhe baletit të topit. Se i takonë e dheve, përgjithën e këndëve, unë me së di, e kan, ju i kanë e pasur këndët e përgjithëra, apo jo? Apo kanë qenë në bashkëpisedime me juve? Jo, që ajo ka qenë një sikur krejt emisionet show të ndryshme live, që ato që bohen, formatet të ndryshme bohen kësi gjana tash po foli se kom foli gjithë jem shumë tipi drejt për drejt mund ka një për shumë disa arë kongë që unë e ondër një po ato kongë unë jem të meru edhe jo live thjesht jo pse unë jem një ofendune prej aty në kongë po thjesht nuk më shkojnë për vokalin tem që ata e kam pasë për detyr, më ta përshtat kongën ty. Ose, nëse për shambull, dhe që po ma epti mu kongën me knu, mëse mështi mu me knu për shambull si Jennifer Lopez, ose si dikush, ti e shkelje të këndojë në verzionin tem, që është unë e ndina marahat edhe që është mu përshtatet për vokalin tip, që është normali, si me epti një piktorit, me tonë piktoroj që të anje, po bënë e njëjtë, e okej, okay, ku është kreativitet të jetë atërë, edhe ajo ka qenë një shkëmë njemi e tyne. Po që e cika që
në këtë formatet e botës, jo vetëm tek ne, gjithkund bëhen këto gjana, kur për dikon duhet me bo shtytje, për dikon pak me lunë ma mrapa, pak në hije, është normale në për krejt televizionet, në për gjithkund në ndodhë kjo, është normale. Edhe pikrisht, disa më ka njep kong që nuk më jam përshtar, mi aftë nuk kom qene fundit prej Kosovës që kom mujt mi mbjetu, dhe tëtë dirim fund me luftu jetëve, edhe besoj që ja kom arrit, e kom bu familjen më mburë, edhe ju vetëm gjithë shqiptarët ku dhe që janë. Edhe të padyshim që të kanë dhe një shtys të madhe për ti nështë për të dhënë edhe vetës që ti je për të munduar, duhet vazhdosh me muzikën, me të kënduarin, përse muzika e përfshin, në fakt, shumë, me të kënduarin. Pjesa e këndimin bas etheve, bas një përfundimi shumë të mirë, krenare ju me në familje, tash në ke për gjithve, e mbaj mënd të utën shumë mirë edhe në atë ko, ndryshe kresim e sot, sepse nërma një 17 vjeqarë, të nga luar vitet, tash. Bërë një shumë. Edhe, kur u këtheve në Prishtinë, ose kur u këtheve në Mitrovicë, në Mitrindjen të ndë, qka të thanë familja, ti, qka vendose të bëshë? E cika edhe ma hirët, na familjarisht jemi shumë t'lidhen. Ishte viti i tretë në shkollë mesme, pilova me njerë me provimet që më kishin bet, pak mirësisht kom pas shumë shtytje prej profesorave në Prishtinë, shkollën e muzikës Prenk Jakova. Si u afru viti 4, ma mi thaune nuk pjotu vetë ma arë me shku në Prishtinë me vetë me cimere, me shoqe, po u afrojke edhe kua fakultetit, na atë ku ishe me qira, sepse si që din njëve pjesës veriore, të të shpinë banesën e ndë vazhdojnë me qenë në pjesën veriore, kështë që na detyrim ishë qira për qira, unë isha refugjat në qytetin të në, kështë që veqëndruat qytetin, erdhë në Prishtinë. Kom pas pritje shumë të mirë, jo vetëm prej Mitrovicës, prej kritë Kosovës, po flasë, sepse besoj që i kemi bo cek edhe vetë mundi krenar me gjithë punën tonë, talentin tonë që kemi punu shumë, me ndimën e dhe të juris atje që kanë qenë, mentorve. Kështu që u afru viti i 4, përfundoj edhe shkolla mesme dhe ndështë apëse u ljova shumë prej muzikës tepër, se dhe të 6 vje shkollë të lorët, muzikës 4 vjetë shkolla mesme, me muzikë ekstra të lorë, me këndu në përmëramjet ndryshme, edhe shumë e re, shumë punë nga arkesë, dhe për një moment isha të lungër drejt me babin, për ndryshë babin nga natyra është shumë njeri qetë, është shumë i butë, tepër, unë një matë temperament si mami, një shumë e gjallashtë, edhe ta është bëbet, ta është përdu me kalzu diqka hënë që i kajeme, ta është përdu me lorë muzikë, ta është përdu me marë me përshkojt në anglisht në fakultet. Qëfar anglisht e? A e tra nu, qysh, ti e di në anglisht, ta është s'po di mua qka. Zisha mo, pashë më hupi ishte kua ma e keqe, pashë kua për më regjistru në shkollë të mesme, edhe për fakultet ju në dy kotë bashkë shumë dy drejtimet ma të fështira. Eto se të ndronë brenda të natës, ndronë edhe s'ka kush bidhë. Jo, ta une për kogje kur njetë nuk të konë kundeshtu, këto ta nuk gjenë konsideri me di që me zërë po më që ti kime vazhdu muzikën. Kjo është jetë ajote, kjo është profesion një, që fatë mirësisht asë një nuk e kom njën anash në të mësimin. Kom punu, kom kontribu në shkollimin tim, familje, gjithë shka, të e ditë që kom pas tradit familjarë dhe nuk i kom ikë të tëtë ati drejtimit pasër të rrugës drejtë. Edhe në bindë të babi, normalt, edhe në kishtë e lirë të ashtetë prej... Të e marë parasysh që këndimi për flasë zbavitës, se zbavitës në varët qëfar zhari këndon, me këndu me muzikë, të këndosh muzikë klasike, zojnë postun janë dy bota komplet, ndështëta njerë që janë a muzikaj, nuk e kuptojnë, po janë dy bota tjera, edhe është shumë fështirë, sepse është muzika zbavitës e komplet zojnë gjokësit, muzika, për shpjegojnë pika shkurta, është zojnë kokës, zojnë postun edhe është ta e gi problem. Po fatë mirësish kom pas fatë me pas një profesoresh si Merita e Niku, një mezzosoprano që më ka ndimu shumë. Ndështa me shpesher me shumë kritika, me shumë pun, a e më ka shtimu me punu. Sepse nuk është asi profesore që ta bën rafsh, thjesht me krya jo orën e vetë, qaj që me përfundu jo. Une kur fillova shkollën e akademinë,
Ta çka jo arti këtu ta ti si e për kushtot që shme në nuk kjo, unë isha mezzo-soprano, që mezzo-soprano ka shumë pak, dhe të është zonë ma i veçantë. Zdo me thonë se kur të ma i veçantë, shumë mica thonë kjo përmendojnë që është ma i mirë, nuk është ma i mirë. Ka dalim mirë, po është i veçantë se gjindet ma ro, është si, si në gjyre vokalit. Edhe të ke ti shumë ishte ti e mezzo-soprano si une, po dhe ke nuk je se ti po lodhësh, gjithë në atë po këndon, po vjen e lodhë, une, sepse në, si që din, zorë do të të flenë gjithë në atëm, po du shmu që për shamëll në gjasht, në gjest, nëse ti do me këndu në radhet. Dhe dhe gjumi, kur qo është i pi gjumit, falë, zani, kur qo është pi gjumit, flenë edhe tri orë tjera. Kështë që ka qenë shumë sfide madhe për mu. Po që puna shumë e madhe, e jamja, duke ju falëndëru profesoreshës, arrita mi përfundu edhe 4 vjetë fakultet, po ata koncertin e diplomës në Prishtinë, po ata edhe një koncert tjetër në Mitrovicë, së lëkëndim, me një punë, me një koncert plot një orë plot intenzive, edhe pastaj, pas asajna, sigurisht fillova edhe magistraturën. Në këtë punë krejt dhe të fakultetit duhet me cek që isha pjesë edhe filharmonisë plot 4 vite, mm-hmm. Po që për momentin e kom ndërprej sepse isha shumë ngarku dhe të rreth ta shti kalujme dhe tek vajza, tek lindja vajzës, po që ishin shumë obligime tjera që më kapën, edhe u detyruva me pauzu thjesht jam bashkëpunëtore jashtme, nuk jam mua pjesë konstante e korit, u desh me ndërprej, ta shti është kur ka koncert, unë kontriboj, shkoj, edhe që ko marrë ftesë me qenë pra pjesë, po që normal njeri kur, kur kryon familje, janë oraret e përcaktune, fëmija... Nuk i përcakton ti, nuk për të përcaktojnë qaq, obligime. Thjesht obligime nuk i bën më ti, ti obliguan, ti e tush me obligu rrët fëmijës dhe rrëtanave që fare rrëtot njërë. Ti se filharmonistë të Sopës një tjetër eksperiencë bukur është për tu... Në fati nuk e kanë të gjithë për të qënë jo, pjesë e filharmonisë. Mirë, ti si, si një studente, edhe pjesë e filharmonisë në Sopës. Përgjësi, si nërje? Si e dije? Kur ma bojnë, qenin, fakt, qenin profesion, pa lidhje se është një profesion, po qenin zhanë të muzikës e dënë ma shumë, ndështë ta shpesh hera nëjmë atë e për ka filharmonia, sepse aty njeri e gjeni qëtësi, shpirtnore, qaqë bukër, sepse është muzike mirëfilt, nuk është fatkesish bërlok që farë është një ubot të dretë sotit. Është bukër, është një krimtari e pasër, që aje kryohet, ju marë parasysh që e kam bo njërës me shkollë, njërës talenta, edhe me ko njeri ma i padishëm në këtë aspekt, po që ato edhe me ko njeri ma i padishëm në këtë aspekt, kur dëgjën një qka bukër duan më një mirë, edhe aty s'ka për partyshimi, edhe halohen di që të sinë muzikën klasike. Ishte përgjithësi shumë e madhe, unë e luftojsha për me një filharmoni, po t'u marë parasysh që ishin pranu njerës me normal krit me t'u kalune për audicionet ndryshme dhe audicionet ishin byll, sepse filharmonia ishte ku ma gjatë. Bësha qëmës për me pas audicion për me hi. Të shau njëm alt, se ka mu gjithë gjithmon alti, të dhëtë me zisofrani, alti dyshe, zore ma i ulti femrës, gjithmon është ma mundë. Edhe të shau njëri të tri profesorave, të i marë parasysh, është Rafet Rudi, që e qëmë edhe respektoj shumë, ka që një profesor shumë e mirë imi. Të është profesora ka mundësi, më ndëgju njërë, të këti nuk je altë, të shë a vetëm njepa ma jetë një mundësi me shprej vetëm, po që fatë mirësisht, a ishte komision në diplomën time, edhe momentin kur përfundova diplomën, koncertin e ditë nesrit më kanë tirë në telefon edhe ko marrë ftesë për filharmoni me shku, edhe ka qenë shumë gëzim, qefi matë për mu jem shku me shumë qef, edhe përgjithësia sigurisht është aty prezent, sepse aty ki të bëj komplet me nota, me lexim, aty për aty punë shumë e madhe, do të thotë nuk është diçka përmendje, aty kur që zbohet përmendje, aty bëhet me punë, edhe pikrisht ajo është përgjithësia. Edhe ti marr parasysh që aty vinë më të ndëgju njerëz që pak a shumë kanë dieni ndryshe të muzikës, jo njerëz do të thotë nivele të ndryshëm, edhe automatikisht ti ki përgjithësi dyfishohet. Edhe sigurisht që është periudhë shumë e bukur e jetës teme që kom kalu. Sigurisht para dy muaj e pata dhe mbrojtjen e
magistraturës. Në fakt, zëllë këndim, një, të prosresha në rritë e një, në fakt, magistraturën i shdosh me kryu në para 3 vjetë, sepse më kishtë e mbet vetëm tema e diplomës. Dhe tëtë në atë ku ka qenë 4 plus 2, kur u hapë, më ka ra bajgi, dhe tëtë me muzikë më umarë, po që fatë mirësisht erdhe në jetë aja edhe ka qenë arsyeja ma e mirë pëso në kom pauzu, edhe tashtë ishte koha duhën ku une, sepse pauza e bënd vetën pritën, lodër, sepse diri që tashtë nuk më ka ra iqë kur gjë me pauzu edhe nuk e kisha atë në gjenjën e pauzës, momentin kur pauzova njëherë, tash definitivisht meritoj pak pauzë sepse u pata lodhë. Edhe tash u bon, mas 3 vjetë, bëhet a koncert në akademi, nalt, kaloj shumë bukur, kisha një koncert një orë me, dhe tëtë, me pjesë ndryshme të Mozartit, Haydn, me cikl të Schumannit, tri arje të Verdit, edhe mora një 10-shet mirë. Të merituar. Të merituar, dhe tëtë, edhe tash po në ljudona pak, 2 vjetë majstraturi, kom gjitha 10-shet vetëm një 9-shet. Edhe si që të ka se këtë mendojnë muzikë është shumë letë me knu, jo, muzika mas pak t'i knën, edhe nëse knën, a i komë t'i qitë t'i notat për duara, shumica, dhe të knën 10% që njerëzve kështë të mendojnë, është fatë këtësi. Po që ti ki me knu aty, po para se me knu, si kur këtë kur del me letë zhu diqka, ti s'më është përmeqët, kanë ma t'i qitë notat edhe ata kanë me po ati qysh po knën, a pedin, ose sa pedin notat, edhe ty po arë muar parasysh knën me nota, kur gjë përmeqët, edhe nuk del me knu playback, aty veç playback nuk pën, aty sari ma i mirë është që s'ka playback, kështë që kjo është e paka shumë njeta ime e shkollimit, ndërsa përveç anëve tjera, se ma mirë po hikë shumë tema, po kaloj ka pak a pak mos me shku shumë me rend, sigurisht, përveç shkollimin e kom pasë gjithmonë primar. E ditë edhe kur, se momentin kur u regjistrua në fakultet, do të të minjerë mas një mujë unë njoftova me Dardani, për një shëburën të. Në dirja dhe aty, një pjesë tjetë e rëndësishme i lësën dhe? Sigurisht, qysh në 90-djetë që do të të isha me Dardani, sa kisha mbush në 90-djetë. Edhe minjëherë, do të të mas 3 mujë Dardani, ta unë përdu minjerë njoftu familjen, edhe kur i kalzova, Dardani ishtë nga Peja, nga Mitrovica, ishte pak problem për ta sepse nuk u ngjishin si familje. Edhe kjo është, besoj, një barë për se cilin prej, kur jem puna për mes gjithë partnere, si qika, si djali. Edhe po fatë njërësisht dërëm qashtë ofert në familje, edhe u heka i dirti, po dirti tjetër ishte tash, mësë po martona me njëherë, edhe pelu fakultetin gjithë. Po që, si që cika, kom familje shumë demokratike, jonë shumë përparimtarë, po kur vjen puna të shkolla, të po mendoj për me dollë, për me bo gjithmonë kom pas regula, edhe halo vazhdoj në martunje me dhe halo kom regula, që është shumë mirë, sepse pikrështut është zhvillu edhe jeta ime tash me Dardanin, edhe kemi arrit me mbajt një familje të ljumëtën, të ofert me njën e tjetërin, jo kur gjë mund të degeneru në këtë aspekt. Edhe babi i tha Dardanit, okej, unë e mirë atë, lidin e juve, pa problem, veç me një kosht, lutë në Dardan nuk të më martu, diri sa të krymë të luta fakultetin. Veç që ato e kom një dëshirë, pas taj, kur kryet fakulteti, e kemi... Qka do një bëni kështu? Edhe mas një vjetë e gjyse u feju, edhe dhe Dardani e kam bajt fjallën, përveç që e kam bajt fjallën ka qenë krahu i gjatimi, vazhdojnë tjetë hala dhe të më bështet, më kritikon shumë, fatë mirësisht Dardani ka përfundu në designin grafik, edhe kjo ka të bëj me art, shtu që e kupton ma mirë shpesher se une artin, sepse për një që Dardani është dizajner grafik dhe ka të bëj me këtë të billboard që bënë për Prishtinë, po flasë anglisht CD covers ose coverat e CD-jave që bohen, i bënë Dardani, për ndryshë punon edhe si punon ilustrime ndryshme të librave të fëmijëve, edhe një muzikë ndështë ta ma mirë se une, bashkëpunëtorët ma mirë se une, sepse është në këtë profesion ndështë ta një vjetë para me, para se me himu në kështë të regullisht muzikës. Kështu që e kom do të të kratë djatë, në randë pare kom shok, pas ta e kom burë e gjitha tjerat në rodhë. Edhe vazhdojnë dhe të tjetë një bashkëpunëtori sinqirë të imi, e ceka dhe ma herët, dështë ta ma shumë marë kritika për ti se ljavdota.
ju veç pidar donit. Në fakt ju veç pidar donit për kitë familjes, kur përnojnë e stashme me ndu mirë e mirë. Shumë pak më ndivdojnë, shumë pak. Dalë në tervisja, bëj mami që shkudok, mirë, mirë, s'ke keq, mirë. Mërë, kur mund do këtë mirë, atër më pëkon shumë mirë, se unë jem shumë kritike e vetës, tepër. Kur mund do këtë mirë, atër e di që më konë mas njërti, mami mirë, mirë dhe mirë është, mirë është, dhe që kaqë. Edhe unë e du më të ranë mu. E prej njerëz e tjerë një që po më livdojnë, po kështu të më ftyrë, asë herë nuk më kanë livdojnë. Shë e ndoshta e frika e që po të rritet mëndja, që thajnë. Ashtu, do të prej fillimit karierës, kur nuk më thonë, nuk më kamë. Bravo që shë e me, bravo që shë, po fatë mërësisht se këmë ka shtu më shumë e punu. Të të mbetesht të kë artistat e vërtet. Nga njëherë të shëmë rritë artistika të mirat e të këshjet, lodhja që diskutohet, lodhjat punuarit, e të shëmërit që gjithë kohës inë për para fansave, një po, dhe u të nëse është gënjejnë rrymat e ndryshme muzikore të kënduarit, playback e përmonde disa herë që ty nuk të këndohë, të dëgjosh playback, po të këndosh jo, sa nga njëherë të shgënjejnë dhe të bëjnë të thuash jo, e të shkate u ta, u lodhe bolë, dhe sa mund e vetën e tregove, të gjithë njohin dhe e të shka në bolke? Kjo më vjen për ditë. Për ditë kjo mendim. Edhe sa ka për shtë revizori, nuk për shtë revizori madhë. Sa arë këndu, unë nuk dëgjoj muzikë pak mërë se shtetë që Shqipë. Jo të reja, këndoj, ndëgjoj këngë për fillë të Shqipe, këngë djetra qytetare, po muzikë të rejë Shqipë nuk këndoj, nuk dëgjoj eqë. Jo një numër shumë i pak, mësë të bonë ata shumë e keqe. E din vetë ata këngëtarë, të s'kom nevojmi përmenë ata që bojnë muzikë, e kanë tërgjegjën e pastërt, e din për kom përmendoj kënë e ndëgjojnë. Shumica më ka thonë, pse kritikon, a bedin, po kush jeti, po jo, unë jëm njëri shkollunë dhe mund të akon me kritiku, se kom kry shkollë për këto. Unë e rrëndë parë jëm muzikante, mas në jëm këngëtare, që ka dalim mes një këngëtare dhe një muzikante. Muzikante ka drejt me kritiku. Për të rrisa e qertifikuar, kur më hinë në punë teme, kur më hinë në zanatin teme, jo, mu quta është një kom kry muzikë dhe unë e gjithë shka, jo, jo. Unë e kritikoj për është që ti se ki mirë, edhe në takon, edhe besoj që kom pëllot shumë argumente që ti ka vëzoj pëse së është mirë që ajo për qka dhe që jo flitet. Muzika, kjo në ditë sotit është krejt e që muzikë nuk është, unë së përshë muzikë. Po shë, po shë me ngu muzikën fakt, se me pa po shë shumë kina këngëtare të bukra, atraktive shumë bukra, veç këndim nuk ka. Tjesht është banalitet e kom cek edhe ma herët vazhdoj me cek, shpresoj shumë që kanë hap produksione me punë të kuqe, shumë shpresoj që bile na me dalin pa ose me me vazhdu profesionin tonë, ku jemi metë, na jemi metë në loqë. Ziku shumë ta po, hajde, ju bëni diqka, që shumë rëme bo, ku me bo, kur nuk tjepim pare ty, se duhet një e pasaj që gjatë natës i kënën tri kange, ndrohet dhe të herë, a kuptëm, duhet asaj në mjerë, se s'kam paj, në gazda i ka tiqit se ajo i bjen mështerit, edhe mështerit tjepim pare dhe kështët shmilohet, këtë është e ditë në zingjirë. Kështë që, kush ta po tha, ju kini faj, kjo punë është në fakt tim shumë e ndishme, a bedin se ta ju piservoni qatë muzikë, ju do një me ndru, ju besë mundu me ndru tri veta, është fakt sepse në se cili njëre tash po lufton për pare, po nuk është që dhe nuk jom laza për pare, jom shumë sepse kom familje, do të të mbarët prej meje, kime investu, se cili. Për atë punë, po, ngrive në gjesë është darim punë. Po flasë, unë e punoj si arsimtare muzikës, edhe do të që ajo është puna e me për momentin, ku une ushqehet të muta. Se shumica më tojnë, a u knoa që ti jashtë, une nuk knoa jashtë, knojnë e për mëramit ndryshme, mëramit zgjedhne, ty e ma karasysh të lajk, po jo me shku jashtë. Ko marrë shumë ftesa, edhe ato ftesa kene për lokali ku zakon ishë këndohet anglesht, ko është struktura e njerëzve, dhe të që e ndëgjojnë stilin të muzikës. Une mendoj që është vështirë me ndru, është vështirë me ndru sepse në krejt botën e civilizume është... Ne si qytetarë, si po, a ju që në servohet,
s'kam fa njerës, unë e ceka nuk kam fa njerës ndështa populata, sepse që kur ti të kuon më servon unë me qitë langë, unë e mësona me qitë langë dhe kur ma bim ti munesër ujen, sa do me kon ujë maj shnetëshëm për mua se maj mirë, mu nuk kam më mknoqë. Se si kur fëmija që mësohet me të njëtin sen, po problemi është që tash ti këta po mësohen culak e ma culak, a vëdin që ajo ku, unë e mendoj ku është esenca diri ku ka me qenë cilit tëne. Okej, nuk kam familje, kam familje, se cila e ka njetën e vetë, nuk përzina kur një, se cila e ka kulturën e vetë, e kalzon vetë vetën, që mendoj që se cila e tregon kulturën edhe të familje, sepse edhe me pas dashtu në po flasë ta shumë shklirë, mu cula ku, ose me u zhvesh, familje e me nuk më kishë dashtë. Qofse edhe familje e me kishë dashtë, unë nuk kisha dashtë. Dhe të kjo punë është e lindë, sepse unë e ceka e më lindë familje që jo bre, ajo është kënë tabu, s'ka nevoj. Më diskutu. Asniherë njëhë nuk o të diskutu, kështë që abdin është absurd për mua dhe me folja të vesh një fustan ma të shkurtë, se diqka se une nuk një në rahat. Jo pëse mu ma ndalën dardani, ose mami, po thjesht unë nuk një në rahat aty. Thjesht... Nuk je ti. Nuk... Okej, okay, bojnë operacione, bojnë sene, këtë është më rejeta aty në... personale, private, nuk kom kur gjë kundër tyne, absolut asnjëherë njëjtë, sepse ato mendojnë që ajo është mirë, ndoshta shumica e din që ajo nuk është mirë, por është më lehtë marr drejtë parja. Po që jo, une protestoj kur thonë une kom koncerte, jo mërse nuk kiti koncert, s'kiti koncert kur shkon me një vend ku i ki 50 veta dhe kënon, po flasë me një pshat, me një qytet, kur ti e merë një DJ mas vetit edhe ti ki me kënu aty playback, edhe i kënon krejt 3-4 kanë këhet tonë, nuk është ajo koncert, po njerë shumë keqë. Kur ti mas pari, ti personalisht nuk kënon live, e dyta, kur ti mas pari nuk e ki krejt bandin live për mas. Jo, falë, ajo nuk është koncert, kur ti nuk e ki asë një album, po e ki i ki dy hite, a përdin, veç ka dalim. Ti e shkë po kënoj, se po marë pare, është pare e ne që shumë e pofitoj. Po beson, unë e besoj shumë në Zotë, edhe unë e isha tutë për mi marë ato pare. Valojnë, vo, a vëdin, mi marë ti 3-4 euro në brenda natës, valojnë nuk është pare halal, a vëdin, edhe une po dhëmë tut na shumë. Une ka njëherë, ka ndohë, kur une kom kënu, se une zakon e shkojmë e një shmim konstant, edhe sigurisht që kur ka na e mramje që është ma speciale, sigurisht një rritët, po nuk rritët si 7 fishi këtune që shritët, besëm, jom tut bre, kom ka dole bre, për i nej meritojnë një shto pare, speciki që kemi kënu do të 3-4 sete, live ka 20 minuta. Ato është punë, që për një me punë me njërës, po që për plasë e mësu të njëtë me fitu pare që shdovët, rrugën e drejtë, edhe që ato të më për këto që shnuk tu të mëre, a veden, unë isha tutë, edhe halal i koftë për këtë guzim, a veden, shumë halal i koftë, po problemi është maj madhë që për kunder gjithë kësaj zhveshje, ato vazhdojnë me pasat krenarin e tëne, e kanë njetën e tëne, përmendoj, ashtu të mendojnë që është e drejt, e gëzojnë që është ma e keqa respektin e njerëzë ma shumë se na, a bëdin, na dalim edhe gjithmona e kome pas shumë ma shumë respekt se një, ju vequne, plët punktare tjera që i takojnë natyrës cilë e temë. Mm-hmm. Edhe kjo është adim se veç pëse ato kanë pare, edhe është qështë e kete parja, a vetim. Mm-hmm. Se ajo i blinë me veti 3-4 njerë që i shkojnë rëdësojna, edhe... Kaq është, po ti momentin kur nuk i ki pare, ti nuk i kërkushe, a vetim. E hupë familjen, e hupë shosni se... Ajo shosni ka njës me bo kur ka bo pare, ajo ka njës me bo... Kur ka shenë ato për para ndoshtë, kur ti... Ato e dinë, edhe ato e këto e bojnë pivet kompleksit, qëfar jetë e kanë pas fatkecisht, a vetim. Për që ato ka dhënë që une, që 13 djetë e kom shoqit e njëta, që 14 djetë e kom shoqin e njëtë, edhe kjo ka dhënë që une në për të mire të keqa ajo kuon me mu. Dhe dhe të momentin kur une ndështa ju më dalë dhe une i kom pas veç 50 cent me një kafe me pi, qa që i kom pas në dispozicion, ajo kuon me mu e ka përjetu që ato, ose momentin kur une i kom pas 100 euro o kulit, po flas, pisane jo ma të gjeshta, edhe ajo kuon me mu dhe ajo ka dhënë që ajo për një me mu më dëmë për qëfarë jo mune. Ose ti është që dardoni, kemi kalu në përsanet e njëta, dardoni më ka dasht si njeri qëfarë jam, jo për dukjen qëfarë jam, a pëdin, e ka bajgi dalim, po shumica nuk e mendojnë të sane, veç mendoj që kur bojnë familje, ndrën kjo
kur bëjnë familje. Po fatkeqësisht edhe kur bën familje, kur ajo orrit në qasë familje, që atë njëtë në shkollë, që atë njëtë në kulturë e dhe fëmijës, që që ajo bartët, që nuk lenë për shtypje, shumë në zatojnë hajtë si kur bën familje mushët në. Jo, kur ajo orë për qasoj familje, ajo vjen në qatë moment të njëta ja bartë trashim të orëve, që që shpresoj shumë. Shumica po më thonë për çik atë me lon me muzikë më marr. Unë do dalë ajo vetë bashta. Ajo është një më shëtë jo, po më po më çudi ne këtu do diskutojmë. Ajo është një tjetër moment shumë i veçantë, si edhe një një fëmijë, në përjetim jashtë zakonshëm për të gjithë ata që ato tema që kam përjetuar ti, doj të gjithë femrat e botës ta ta përjetojnë. Por të shënurit në, të shënurit këngëtare, ti vetë atë që në veshimin që ku e këndër prerë shkaku i vajzës dhe mirë ke bërë. Sepse dhe i kështë bëse shumë pa mundur të të rrisje një vajzë ashtu si që unë shumicën e kohës të shumë Facebook. Sepse edhe pse jemi shoqe mirë, po nga një angazhime të shumë të fati, jo vetëm të shoqëria, po dhe të familjet, një pjesë e mirë familjes i gjyrë, po në lidhin rrjetet sociale. Ashtu. Një vajzë shumë e gjallë, një fëmijë është zakonshëm. Nuk të vjen keq atëm që nuk të ngjan pamjen e jashtme. Se ka si bëj qielli bjonde. Po ajo është bjonde që me siguri e shohin edhe në televizion, ma me mendja ajo është e bardh, i ka sy të kaltë ta, e ka një tent bardh, është komplet do të ka babi im, vllau im, ata dy janë bjonda, edhe i ka nana e Dardanit. Edhe motra e Dardanit edhe vllau i Dardanit, ata janë do të ma bjonda, i kanë sy të kaltë të qelbërt, edhe aja është një kombinim. Nuk kom po kombinim ma i mirë i fëmijës, që herë është si mami em, herë është si gjyshi, herë është si une, shpeshe, herë është si Dardani, do tëtë për ditë ka diqka, po asë se si kur e shë me tonë që po që kjo është qika e me, është do tëtë komplet një, për nga natyra është krejtësionë, se është fëmi me energjin më të madhe që kom po na herë, do tëtë aja kur nuk ka me flejtë që të bakë ose të vetë, ose është gjithmonë në akcion, gjithmonë. Ende më lasë për në shtë dhe në profesionin që ke. Sigurisht që po, më këtëm pak mërësi, i kom dërprej këtë punë tjera, këtë të në mirë, vetë me simësuse, ajo punë është puna ma e mirë për me pas një nanë, një ambise, sepse ki kohë për shpi, për fëmi, për gjitha, edhe kjo më kanë ndihmu shumë mu, këtë aspekt. Pikrisht në ranit muzikore i kom rallu, përshka kë aje, sepse aja shko nuk kopsht, edhe momentin kër une u këthesha mazitje, ishte filharmonia, do të të mundu këmbi kë aje me pa diri në shtot, edhe e pash që aja nuk banë, nuk ndodh, edhe ty marë parasysh që që ka zakonisht anojnë ka babi, ka babat, ashtu të është natyrë, përgjithësi psikologjike, po aja është kej prelime për mundu, do të aja momentin kër mundu më shenë kohë, mami ka panika, mësë më përshkoj dikon, mësë, tepër është e lidhne për mu, edhe e kom pa që nuk po du me shkatru fëmin për pak pare ma shumë, nuk ja vlenë. Si që cika, si cili ka nevoj për pare, po që shpeshe të shmi jetë vit disa sanëve që ti me pas të njetë ma të njëtë. Ndit sudi është ajo fjallja që gjithë shka është për pare, po është edhe nuk është, atin se zdo me thonë me pas të pare shumë për me ditë që toj me bose po, se një akushtu një ditë mirë me kalu, atin. Edhe e cika që aja është shumë muzikale, aja është shumë artiste vetë, i ka dy vjetë shumë vogër që... Vogër e kam parë dhe vetë që... Ekipat, ty kënut, ty vetë, këtë vetë, ku gjë me imponim, jo. Une e cika që edhe në shpite, une kur nuk ka në televizion, nuk kërshuan muzika televizionet tona shumë pak, fatkeqësisht, po është një realitet që une e pranoj, këna të në kohën, kur është aja qurë, në dëgju është Baby TV, ose Duck TV, ose muzike huj, anglesht, pa e muzike huj, ndrohet pamja. Nuk ka pamje më pa. Se edhe klipet e janë, e cika, në këtë botën është kjo... Kjo loj fryme, paka shumë banale në videoklipe. Kështë që heket klipe, nuk ka. Ose të nkuon, fatë mësështë aja nuk qyrë televizion, qyrë te për pak, laptop shumë pak, është një Mother Goose Club, aty ka këngë që se të ndryshme me ataj në kostume si dinosaurusa, si kjo është shpetonin. Nuk qyrim seriale, po qyrune me Dardani serial, kur aja flenë. Kur është aja qutë, nuk ka serial. Heq, absolut. Nuk jem nënë që e rriti qikën t'ju ledzu liber, asniherë. Qysh për 7 zane, diri sot, une bëj qysh mu manin aja instikti nënës, edhe
e dim rreth mirë çka don ti bosh psikolog i fëmijës tonë. Edhe çdo më ton tash te një fëmijë ai ushqim ka pas sukses, patjetër duhet të jemi ose po çumshti këtu ka pas sukses ju. Aja përndysh o ritme hip kombiotik, edhe shumica ma kanë bërë. Qysh, ajo është këtë formullë, që i ka me, ka pas 6.000, ka pas 12 kila, dhe të gjithmonë nuk konë me mbi pesh, edhe ka hongë mirë, o është që mirë, edhe sot a ditë është shumë efort prej shnetës, soj, përket në këtë aspekt. Edhe që ato nuk jo më tip që, okej, fëmija i parë, tash ti abdin gjithë shka du të më bojë, jo, aja sot a ditë rëzohet pak, tash si noa, kom njësë e kom fituat qëtësin shpirtrore, se kom tonë, po vërëzohet, po kom tonë ka dojrë, dhe herën e fundit u rëzuh kur gjithë të njësër i kaloj, se në fillim e mërë shumë nga të zemrës, jo. Ljarë koftë duke në rrëtë përsenë, shumë atë ndoje, se për që rëzohet, vrat, është normale, ashtu të rritët fëmija. Të gjithë jemi rritë. Edhe ashtu. Po saj, përket profesionit e ceka, ajo shumë artiste vetë. Të nuk ka kanë dali, mame, babin, artista. Po, ajo është, për shambull, këtë senet do mi pasë në vi, dhe të është fëmi i vogën e sa, aja e shetë që të qështur, aja kalon, aja e ndreqë, është sikurune. Unë nuk kom qefë edhe shumë boqë ashtu se këta njerës hekin shumë, unë e përvejtë jom qashtur, po aja është shumë e sakë tepër. Nëse do një apështel bebën, nëse veç këtë pak i alen shtranë, mami, bërte ndreqë, du të këtë në vi i dënë, ashtu si natyrë vetë është qashtu. Edhe për tonë ka përgjohë mu pak kështu nga natyra, është pak kryneqe, e ka atë qëndrimin shumë, e ka atë babit vetë, që ka shumë qëndrim, kur e din që është e drejt, e mbronë diri në fond, nuk është si atë si fëmi që unë është me bo, ti është për flasë kushtimisht budal, që shtojmë na, ose me mashtru letë, nuk mashtruat letë, është shumë detajiste, e cika, nuk kam qefë mu marrë me muzikë, jo këtu, në Kosovë. Se s'ka përfitime. A beden, nuk paguhet, nuk vlerësohet. Krejt, tash se s'është dhejt e pare, a e ceka, është vlerësime në pytje. Po, në qëma s'ka me bo ajen për qysh për shkollës mesme me qula jashtë, me shkollu, pas taj le të bënë qatë dënë. Kush ziku shumë tha, dikush ta, po ta jashtë degenerohet. Jo, prese nuk degenerohet ma shumë se këto. Jashtë është s'kam kohë degenerim se dhëtë me punu, dhëtë me shkollu, nuk kam kohë, trollin ata fëmijë që nuk shkollohen, nuk bohen, ata edhe familjen e kanë qashtu. Përderi sa ka familje që punën, ja bohen dertin, edhe ai fëmi s'ka ka del tjetër. Që është me atë frikë rritët edhe nuk rritët. Që aja dënë me umar edhe shë që për një me ka talent, ajo ko me pas shtytin teme, po profesion, jo. Nëse të në muzikë, më mësu me kënu pianon, që kënë ka mu, indihmoj sot mëj në shpe. Nëse të në pikturë, fotografi, Dardoan e këtë përfënurë për njështë tipografin, kaligrafin, në falë, e ka Dardoanin, indihmon për gjithë shka, kështë që pëse më së me zirë nëjë profesion tjetër. Asun nuk e di qka. Është herët, nuk kom kur nëjë profesion zveçant. Po, për Kosovë kur s'ki profesion zveçant, po se po folim për një patketësish, për një rrët që për momentin është haos të shku gjithdo profesion. Edhe, jarën kohës, po e ceka, jo s'kisha pas qepë më marrë me muzikë, jo për momentin se e dim që nave që ma shtrojnë vetën, se për një kohë shumë gjatë, ko me shku këtu për marrë një regu, dhe të të mendoj që hala ko më shku më bo ma keqë, që me mujtë më shku më bo ma mirë. Kështë të shmendimje. Kështë ma shmendimje të dhe që. Une jam shumë drejt për drejt, edhe kur peshët, ty dalj edhe e shë kolegën, Shon, ku jemi të pikafe, del televizion është këtë jetër njeri, umre, ka dali mbruaj profesionin tënë, unë e përmbruaj vishë profesionin tënë, unë e ceka nuk të shuaj kërkon heqë, kur gjë heqë, tjeshtë le të bëhet dalimi mes artistit, këngëtarit, edhe një performuse, jashtë kabre, ka nufë, ka shumë, zipëse të nasë për përdorin, po folin shumë fjallë anglisht, jashtë ki go-go dancers dalon prej një striptize, a vëdim. Edhe njështë nuk e marrin ofendim nëse i tusa, e bon ato me punë, e bon për pare qaqë. Pse nuk nisin e të na këtu me marrë qasin ofka, a vëdim. Ajo ku gjithës është ofendim, a vëdim shumë sa ma kanë bosht, ishë profesion. E jo, më su përzi, në profesionit më si shti këtu bashkë, a vëdim. Se nuk shkoj. Jo nuk boj. Jo nuk go, për shambull pësi ke dosë. Që fse përdu me zbut pa këto, ato kanë qenë go-go dancers. Edhe ka knu kjo Nicole Scherzinger, për ndryshe ka qenë
valtore, që është një ma e but se një striptize, se kjo është term që përdoret jashtë shumë, sepse atje jashtë studentet boj striptize për me mbjetu. Qaq, është pun, pun. Se cila pun e ka të pagesmeve tash, so me ndirë, so me njërës, ajo është përgjithsi se cilit person, edhe pse a vedin me marë ofendim. Për shambull është që Nicole Scherzinger, që shumica këtune këngëtareve tona e din këtë fakt, sepse veç ato në zirën ato tojnë, edhe ajo ka qenë, po ajo ka qenë, po ta shaj e kalonat profesion, edhe ajo kënon më vlo, ato asdja e ka një ato ty këtune e live që shkënon, se kish marë ato x faktore një ri, ade, e tash të mundin me marë me men të natë shparin komision, juria, për zgjithset në për formatet e ndryshme. Spiceke e din njerës kusht qysh, a përdin? Po ti së mund është me konë komision kur ti nuk din me kënumër, hej, a dhe në qaj djohali 13 vjeqë nën ma mirë se ti, a dhe. Na ka ndohë dhe të shumim. Shumë unë e kom qenë për ndryshe... Me këngëtarë të rinje dhe është vëritur të shumë. E keni po, unë e për ndryshe kom jonë pjese The Voice që 3 vite, Voice Kids dhe Voice Këndajve, unë i përzgjedi dhe të të këngëtarë të Kosovës dhe Macedonis. Unë i përgjedi të këtuve. Ti e jo që jam putën drejt atyre. Prej meja ata shkojnë Shqipni, pas taj ata drejtojnë. Ndërsa për me konkuru për Blind Out, tirin Blind Audition, unë i përzgjedi këngë dhe natyrën tiri sa e gjithë. Ka talente në Kosovë? Ka shumë talente, shumë. Po unë jam shumë e cika, unë jam shumë tipi drejt për drejt, ndetë sot e fekone drejt për drejt nuk bënë se ti e keqe. Ndështëta shumica kanë ma pa për të madhe këtë intervjisë sa e direkt kam qenë, po është një fakt që s'munë më njërë. Kështu që ka talente, po për dirë sa kanë me ngu kankë që nuk ja blenë, që aty kanë me metë ato. Unë e për veti idol i jemi është Stevie Wonder edhe unë e gjithoherë mësoj për ti diqka. Këtune këngëtarëve që e ka një amblitus qikaq edhe që tonë kohën silën që aty, kur gjithë të simësan, veç një tekst tjetër edhe një ritëm tjetër, qa që është? Për shambull të Stevie, po flasë që për shambull të Stevie Wonder që është akademi që ka ndalë plet këngëtarë si Indira Whitney Houston, Mariah Carey, India Ri, plot këngëtar tjerë, a është shkolli të ne, para me ndët është kur një këngëtar, qaqë të mdhej kanë ma shkollë prej ti, para me ndët është a i qëfar këngëtari është, edhe në qdo erë mëson diqka. Kështë që une edhe këtën e të vojësit, kur veshën të shafiq, du një me mësu me dit me ngu muzikë. Së në shmetove që pëngoj muzikë, du shme dit qka pëngon, sepse veshët në betë pasiv, në qato, vetë qato, mësot është momentin, kur ti ngon diqka tjetër, veshës ta pranon, jo, palibe edhe ndronë. Kështë që kjo është ajo. Gjitha filozofia e... Gjitha, është filozofi shumë muzika, ndetjo është shumë profesion i fështirë, shumë i fështirë, i ronë, nuk është i letës, shumë. Teodor, mërti kishëm pjesë dhe koncerte, e festivale, më saktë, që janë bajtur në Shqipëri, mirë po, së fundi kishëm në Top Fest, me një balladë shumë të bukur, tematika kishëm shumë të bukur, e një babaj, që në fakt momentin kërë kupton që e dashur e ti, faktisht edhe e është bërë baba dhe pse nuk ka dashur, ishtë jeti t'il, titullën e ka t'il edhe pse e ka lënë të dashur ose femrën vetë, mirë po ajo nuk mori vendimin për të ndalur aty andrën e të shërojt në nëmë. Një tematik shumë e bukur, shumë e kohës, duhet tha, por që të uta si gjithë zhgënjime. Nuk dojë përmon fjallën zhgënjim, sepse kënga u pëlqyer shumë, dëgjua shumë. Se edhe konë medjave atje, ke qenë prezente gjithmonë. Unë gjithmonë se e kam hapë televizorën dhe t'kam parë, kam thonë, te lutës e kam vënë syrin për çmimi. Kaj kam në tush ashtu. Po që ishte këtë komplet e kundër, ta ishte thjesht një mashtrim, më mbajt mu në etet mira pozitive, që në fund me pasë shumë në zhgënjim. Unë të plasë, thëmë zhgënjim se si artiste që jam, e di këtë punën që e kompoa dhe tjeshtë duqa e punë me u shpaldu. Jo të uta, puna. Puna, kanga, teksti. Ko marrë ftesë prej kledit edhe prej... fakt prej kledit për kangë. Ishte ku a durë më rëkthyre për festival, sepse i kisha 4 vite që si isha prezente, dhe ty marrë prasysh të festi është shumë si festival modern. Edhe... këndohet live, kjo ka qenë një shtytje shumë e madhe pëse mund ka shti me madhe pjesë në Top Fest. Edhe, po që përjetoj
do të rastin e dytë njëtë ishte me Perëndo Palindur, që Perëndo Palindur ka pas shumë sukses të madh, do të pëlqy tepër, edhe në fund dola pas një çmim. Atëherë isha, ishte zhgënimi i parë, edhe sigurisht si zhgënimi i parë, pata bisedu me ta, patën tonë, jo, po kjo është këngë e nivelit tjetër. Okej, okay, të shaka, zëmi qëfar niveli me përru me tjetër këngën, që me ditë më mu vlerësu mu këngën, të ashtë kur të taj ty, që ashtë të qka preti, po dush me marë pjesë, sepse nuk do me tonë që gjithmonë me fitore ti e mbanë karierën, jo. Mm-hmm. Më thëmë, suksesin ma i malër që këngë e me e fundit ka pas shumë dhe gjushmëri, kom pas shumë lapdata, po prapë po foli, kur ti krijon diçka të bukur, përveç që kam qef ma bo povëlla shumë e mirë, kam që ka e kanë dhe nush për dy. Sepse kështu të është, që fëse veç po merë pjesë në festival, këto, kjo është ciljujt, nuk është veç pjesë marë, ajo është një, një rend shumë e keqe që e bojnë, adin kur mesin pa tekstë dhe nuk dojnë me fol. Shumë mica më kam thonë, kujt i tutë është nuk i tutë, na unë gjithë mund të thomë konkurentja me ma dhe jemja, jam unë vetë vetja. Për dire sa, unë nuk tina sigur, unë nuk pregatit na mirë, hiç, unë e zbëj kangë të mirë me i mytë që dikush këmë e bu kangë ma të keqe dhe unë me fitu. Jo, kur unë jam e sigur në kangë në temë, nuk më intereson tjerë që ka bojë, hiç. E në ditë sotit pikrisht është kjo, së do me tonë kangë ma e mirë me fitu. Unë e cika kangë unë dëgju tepër, ka pas shumë sukses, në fund unë e dole a pas një qmin, edhe nuk kom diskutu me ata hiç, absolut, thjesht e kom nalë telefonin, i kom as e din gjithë në basë festivalit në bëhen ato after party që ka marrë qantën edhe jom ikë, se jom zhgënu të jetë, së më shalët besu, me ra prapë une në loqin e dytë të njëtë, a vëdin e njëti rast më përcërit për 4 vjetë, kisha pas kangë që nuk ja vlenë, se kisha prietu ka që keqë, për të e di që është qëfar lavdata ka marrë kanga, edhe të e di që është tekst shumë unikë, për ndryshe një dukuri negative që është shumë prezente tek ne, kjo mos përgjegjësie prindit ndaj fëmis. Unë në këtë rast tek shkruesi Olti Curi e ka marrë si shembull burrin, po s'do të thonë që edhe gruaja në këtë rast, sepse ki plot nana që është thjesht e ka fëmijë si aksesor, qafore, e ka veç sa për e qënë në qerë dhe të nditën, kthehet, e qënë të luet rat një orë dhe më njerë në gjumë, qitë dhe qaqë është kjo atë, jetë atyune, plus e bon fëmin, e len fëmin, shkon me ato planet e veta, apetin, e në këtë rast është baba që nuk ka marrë përgjegjësi, thjesht don e ka tjetrën edhe i thot gruas ose femnës ose çka do të qoftë që kanë qenë lidhja ata për me hek fëmin, kjo thot jo, nuk vazhdoj, kjo unë e kom e rritë të vetë, po si dhe qoftë ti kime mungu fëmis, sepse kur fëmija nuk rritet njëtë, nuk mundet një ofru ose nana ose baba dashurinë e dy prindve. Po që edhe i nuk jam pro me plët probleme që kanë, apetin, sepse edhim që asiko jetojnë, i kanë dështa punt lukë kërsh me zveti, një qift edhe tojnë, atin që ka penisin një fëmi, se qaj e ju bashkon një umër, e ti penis një krijes për ty më të ndrejsh probleme ta, pëse ti thu që të le ma qështut, këto ma le më rapsh, këto, apetin, për mu kjo është qaqa pësur. Nuk di. Vazhdojnë, qëndrojnë bashkë, dhe kanë lidhje të tjera, edhe rrinë një shtëpi thjesht. Edhe 3-4 fëmijë më pas, përderisa fëmia yt ushqehet më shumë me urrejtje, edhe me piskon, bërtim në shtëpi, edhe atë fëmijë ose fëmijë, shko tu i babit, hajde me ngrë buk. Apo din kik si raste që absurde. Dojë, ma mirë, që aja nuk bën, a vëdhen. A kur e din që ki shpresa që mundën se gjdo lidhje ku nuk është perfekte, duhet me pas të të të... Se cili e ka ditët e... Se cili duhet me përbi shumë qka, për me pas një lidhje sukses. Ajo është logike, dhe kërkush nuk është perfekt. Po jo edhe më të shkel krejt, ose me kon, a vëdhen, me shkel te, ajo nuk bën. Që që, ma, ka njerë të ma mirë, nuk ndërprej ajo lidhje, se që ashtu se edhe ashtu të fëmija shkatrohet. I ndikon në psikologi, fëmija mësohet me asi urrejtje, kur e shet babi, ty e re, nanën, a i nesër gruz vetja bën qashtut. Ose, ki do të rast e primat në ndryshme, po në këtë rast, e ceka është marrë një temë shumë ndishme, shumë prezente të këne, që fatë mërësisht, ishala kam kom diku paka shumë, tek kom marrë shumë telefonata, shumë tire prej femnave që jenë sprovun këtë mënyrë fatkeqësisht keqe, edhe ka dhënë faleminderit që bile dikush pak a shumë përmerë si temë këto se jemi lodhë me këto tema të dashurive të ndryshme
që shumë po duan në sveti. Mm-hmm. E në realitet është ndryshe, thjesht është një pasqyra ashtu shumë falso në për rjetë sociale që fare qarkullan. Si të qoftë, u ndova shumë e zhgënjur me festival që thjesht kom thonë më punë nuk marë pjesë edhe është fjala e me fundit, sepse s'du me përjetu prapë herën tjetër një. Se më thonë, në do marë shpjesma në Top jo, Fest, Top Festivale? Top Fest. S'do me thonë festivali. Dhe të pikrisht si vjetë po bëhet kënga magjike live, që ndështë ta ndohë dhe marë pjesë, po kur gjo definitive jo, kur gjo tjesht ja lukë kukës. Shtatore po kjenë, se më zgabojmë një, dy shtatore, po, një tre shtatore. Ashtu tash fillon, po që alo kur gjo diqka plep konkret nuk kam. Thjesht, kënga e fundit ishte një projekt jemi, që kom investu shumë aty. Nuk e kom pa të arsyshme mja bo videoklipin, sepse kënga është stërdëgjuar, është ritransmitu në televizion, nuk ja vlen. Kështu që se është harxhimi pareve dhe ty marë parasysh që ta sponsorat ma tjepat po sponsorojnë, ty e marë parasysh qëfar klipe, edhe që pojnë ma të këshme për sy. Dhe e përvesh. Po, edhe pikrisht tash më duhet një pauzë pak a shumë. Edhe isha angazhu në pak mirësish me magistratur, kështu që ishte vit kogja i nga put, i gjeshur për. Të që në rritë mësuse, me fëmi, është një tjetër gjë shumë e bukur, të mësosh atë që të kanë mësuar të tjera, ti të tja u interpretosh, tja kusë shumë kokë. Sa e vështirë, sa e bukur, qka mirë nga fëmit? Marë gjithë qka, ato qka, qka s'ta me mendja, ato kur gjithë ti qka donë, ajo të vjenë vetë se fëmi është krijes po shërë edhe kur të rajmë njën të lëseqëm, a vëdin, së po di, njën tjesë jën po ahile. Unë e fatë njërësish punoj që 6 vite, do të hy për vitin e 7 që punoj si mësuse në shkollën fillore të muzikës Teftatashko në Mitrovic, do të është pun që punoj me nxanca individual, nuk është komplet, do të i kom 7-18 nxanca, deri 20 shkon numri, edhe me se cilin nxanës punoj veq e veq. Është pun bajk i lodhje, sepse kur i ki krejt bashk e spjegon mësimin se cili e kupton atë mënyrën e vetë, kur se kupton e spjegon edhe njëherë, po ti me 19 me spjegut njëtin mësim, të është se cili ti matë arsysh është natyrën veti, ndryshe për një tjetrit, është kogja lodhje. Në dhëtë kur afrot ku afrundit të shoqëve që truni pak njës me u lodhë, sepse e ceka është punë ma e pështirë kur punon individualisht me se cili nxanës, edhe ty marë parasysh për shamull ki 4 nxanës klasës parë, se cili e ka atë natyrën tjetër, ndryshe duhet e din ti vetë se mendoj që ti është mësus në rendë parë dushme qenë pedagog, dhe të të psikolog, për me njoftë nxanësin që me dikti që është mja spjegu atë mësimi, e jo vetëm ashtu si recitim, edhe e spjegon të dikush ndryshe, të dikush do është ndryshe, apo dini, është pak lodhje, po gjithse si është knatësia ma e mirë kur punon me fëmijë, sepse se cilit kupton atë mënyrën e vetë, të kalëzojnë gjithë shka, që të kalëzojnë një më konë të dohe, më konë këtu. Dhe të hyrë në tema qaq, apo dini, kështu që nuk, asë nuk e pret, apo dini, ajo është knatësia, pëse ti bon mua betë, e zhvillon mua betë me ta, dhe të kur gjë nuk është me kufi, dhe të aty është sa ma lirë, është e vërtet ata shumë më tutën, se ju asë njëherë nuk jam njëri që bërtas, po që ndështë atë që asi respekti i gëzoj prej ty në fatë mirësisht, unë mundona gjithkohë një shti me qesh, me kështut, po që është një profesion shumë i bukur edhe jam shumë e lumëtën që ma në fund dhe të të këmë arrit me realizu profesionin që unë e këmë doar që tjetës. Teuta, me që jemi në fund të intervistës, se në këmë projekteve të fundit, cila do qofshin shgënjimet i prapë se prapë ke fansat, ke njerëzit që duan muzikën e Teuta, duan gjërat e bukura që Teuta gjithmonë i sjell këndshëm, me një vokal të jashtëzakonshëm, rrallë të dëgjuar, në klasë të shqiptarët, se që jemi ratë se bardhë, mos ta në thonë, edhe po mos ta dukemi, po ngjyra e zërit tënd është shumë black. Ah, faleminderit shumë. Na shkënjeve kur thej që nuk do marrë pjesë, do më thëmë, jo në, flasim jo vetëm për Top Fest, sepse nuk është vetëm Top Festi si formati i festivaleve në të neshqiptarët. Por, do t'jesh, kur e mendon pjesë e festivale, përveç këngës magjike që vetë e përmendet, po që ende nuk e di, se për të cilë diçka të bukur, diçka të bukur, të bukur të dëgjuar, se
po i ndajnë gjërat. Po. Ashtu siç ju mësuar të sillni, ne sillte u tonë sërgoj. Unë e cika, unë tutma me bëj me plan, kur gjë zgjoj me plan. Kur gjë heq një par farmer ka mora sani në banan nuk e bëj plan me dalë, apo din. Thjesht ja lopuhë se kshyre ja kom kohë, nuk kom kohë, kështu të para se me nisë, në fakt, mbrojtjen e majstraturës, kisha një plan shumë të mirë për me bo një koncert jazz, me kongë të vjetra të ndryshme të viteve të 20-a, 30-a, të Nina Simone, të Ella Fitzgerald, e plët tjera. Po që u desh shumë e punure të majstraturës edhe mbeti në gjyst. E kom një ish profesorin tim, Armen Gjaferi, për ndryshe Gjafa, është një pedagog shumë i mirë, një gitarist tet i mirë dhe një pedagog shumë i mirë. Më kanë ndihmu shumë në njohjen e jazzit. Më ka jep shumë shpresa që kom ndihmu në këtë aspekt, edhe më bëj shumë shpresa ataj që do ta mbajnë fjalën edhe di që do ta mbajnë. Plani tjetër për pos festivalit e CK është jalo kohës, ende nuk di hala kur gjë heq. Hala se kom kry pushimin verorë, që ato po të një më shgu pak më pushru. Edhe kur këthena, s'pa mërmendja që këthena ma e këfelt, ma e këtjelt, këthena dhe ma e lodhë, në e di se me fmit vogël, po që ajo është knatësia. Besoj që do të angazhuam rrët një koncerti që më pret punë shumë e madhe, sepse do tjetë me instrumentista jazz dhe të live. Edhe besoj që do të merë një ftes për me qenë prezent aty. Faleminderit Olda. Faleminderit për juve. Për të gjitha këto që sa po tregove të ne, kishim, ndoshta, ishin edhe për të gjuara, ndoshta për disa. Për disa janë që të ndjekin me pradurim. Besoj me shumë dëshirë që kanë rivi gjuar dhe njërë të gjitha këto. Dhe eksperiencë ka ishtë bukur, të fillimit të një rrugë ka ishtë bukur. Mirë po që me besoj që shumë këshillat mirë këtë dhe natyre që vërtet duan të jenë këngëtar, të dëgjuar në ratë parë, pastaj të parë dhe të mirë fillë të muzikës shqipe. E Cika, ndoshta kom t'inglu pak e vrasht, kur gjosë kom t'asht e Cika kërkon me ofendu asiq, po thjesht si muzicijente në profesionin që jam, po atjetër do të me mbajt këtë tempo edhe më takon me mbrojt sepse është puna që jam shkollu gjithë jetën edhe ndoshta ma shumë kom shkollë se jetë normal që kom jetu shë që po atjetër profesionin nuk kom ljen me mama ofendu kështë që ato e Cika, kanë përgjegjësi se cila është ndërgjegjshme për punën që e bën, kështë që kush dënë me marë me ofendim, kush dënë e Cika qash është përgjegjësitën e. Faleminderit shumë dhe njërë, gjithashtu. Të ndëruar të rëzhëgojës, i erdhi e fundi dhe intervistës së shtunës, ju falenderoj shumë për momentin tuaj, ne bashkë të bëmë sërish në ditën e ardhme. Mirëseerdhët në mëngjesin Tribunë.